Tim duhet kesh në një gjë mangut, kujdes. Mu mos më fol mu kur kalon kështu se si gjaj prush. Zebra. E ti që i fol tjerë? Relax, mos më fol mu kështu. Po ti u fol tjerë. Qëse ke ndonjë gjë për të përballuar me mua? Flasim. U pëlqeshim. Më dëgjon? Qëse kemi ndonjë gjë që do më fol, po mos më shkyt mu kështu te pa. Si manjak. Mos më bëj si manjak mu, ej. Po ja nisem me ndryshë situatë. Ti tes me mua. Mos më bëj si manjak. Ki çka më dhon mua? Mos më bëj si manjak. Se të paktën besoj në ty. Mos. Çe ki më dhon mua? Nuk po duket sikur besan. Besoj që ki më shumë me dhon, jo kaq. Do që të shofesh më shumë? Po, do? Po, po. Në rregull. Po, në rregull. Por çka se kanë ndonjë për folur, do të vish më fort. Jo si manjak. Nëse ka një abuzim. Se s'është abuzim, do të s'është ndonjë aki kjo. Unë që të kam bërë, unë që të kam bërë disa herë kështu. Apo po kupton? Me zogut kam bërë të kuptosh si sillesh me goca. Ti, ti e pa. Zogu. Argument. Zogu. Vjen për fshihesh. Në diçka keqësisht tjetër. Me ty nuk më fal. Tani nuk më pososësh se me zitë shtëpia. Tani duhet të rish urtë dhe të pastrosh. Vazhdo tete. Vazhdo teta. Duhet pastrosh. Teta, vazhdo të lutem. Më fal teta, vazhdo. Më respekt. Hajde teta. Më respekt. Kur të kishti respekt, kom edhe unë respekt. Se ne ai ke pru çito në mojet hundës. Të ka ardhi izolimi kish, Lale. Unë moj izolim, kom përvojë një izolim unë. Të ka ardhi izolimi shumë kish. Moj izolim. Çfarë izolim? Moj izolim. Çfarë përvojë ke? Nuk është problem për ty. Çfarë përvojë ke izolim? Përvojë ka më. Kujdes te ta ngra. Çfarë përvojë ke izolim? Po, atje se ti ndoshta. Ti i frikshëm, çfarë përvojë ke në izolim? Ti i frikshëm. Çfarë përvojë ke në izolim? Atrego. Po kena në karantinë zemë në izolim. Apo gjithë gjithvota ka qenë. Po kena për bravo. Ka. Ke ndonjë përvojë tjetër? Nuk ka, jo as të përvojë tjetër. Kur ti ke ndonjë gjë duke për të fol, do flasim. Kur sillesh ndryshe, kur sillesh ndryshe, je i vogël ti për të tregu sjelljen. Po jo, seriozisht, më respekt për moshën, duhet të distancohesh. Sidomos. Dhe në qoftë se ke ndonjë gjë për të folur, do flasim. Për moshën time, ke respekt. Patjetër, me sjelljet e tua, do tash e ktheve në abuzim. Ne Në manjakizm, po, si manjak, kalon kështu. Pesha, pesha, pesha. A dhe të kejve në intimidon të mënyra që sheca. Nuk të ecin të. Dhe mënyra se si përshodhe në gota. Publika të shef ty. Dhe realisht mundesh me dhonë diçka shumë atë ma dhe se ka. Jo më përfshi, në gjana që së të dakoj. Nuk po pres këshila nga të zemra. Unë nuk po pres këshila dhe nuk po të kërkoj këshila. Unë po besen ty. Nuk po të kërkoj Nuk po të kërkoj. Po, po kjo është, po më intimidon mu? Po, me kështu, me majnë e gjishtana. Po më intimidon? Po, e kisha në gushin. Po do më nuk po të kërkoj kësila. Po do më mësën mu? Jo, ja, që të nuk po të kërkoj kësila. Po, shef, kështu bënë ti? Nuk po të kërkoj kësila. Po ti kalon kështu për... Ti erë dhe me piron, thash, po më intimidon. Ti kështu bënë ti? E kisha se përgatuaj. Po, unë e jam i fiksum, po më thirë. Nga një knajsi, po me ish nga një knajsi që nuk duhet apësht. Vazhdo. O jetë mirë, me piron, do është i me më thirë. Sa për gjatë Tash, tash, ka me thonë, babi. Atër, do t'i mbështetim e letër cilë fanë? Kështu bëna jo. Teta. O tete, po këtë dojmë neva. A më pse pirunin e mbana ashtu? Ti u më intimidove mu. Pse e bona me pirun ashtu? Egra, pse e bona ashtu? Jo, mërë, erdhë me pirun ofër mirë. Ja, se të parim, qik, pas taj do t'japim dhe mëndja. E pe, do t'japim dhe mëndja. Shko qaj ke dhoma e rëfimit. Hajde, i bëm atë... E të mërshme, bona dhe këton këtë shvi. Si që hamor, ka që ne punojnë, si që hamor.